Mirëmbrëma. Shumë paska dash bo me kohë, më. Si jeni? Mirë? Unë nuk jam mirë. Me thënë mirë jam, po jam një çikë i mërzit. Po tashi që erdha këtu më kaloi, me thënë drejtën, po isha shumë i mërzit se mezi e kam kap emisionin. Trafik më vë. Na myti. A ju shqetëso dhe juve trafiku apo vetëm mu? Me thënë, nuk ju shqetëso që e thoni kështu kaq dobët apo po na ka mërzit bile? Ha, po. Është nga gjërat që më shqetëson më shumë. Nganjëherë marr dhe autobusin e Unazës, atë me aromë sjetle. Duhet me i thonë këtyre parfumerive kur shesin këto antidjersat, me e shkrujt me shkronja të mëdha, ky produkt nuk ja zëvendëson dushin. Po shumicën e rasteve nganjëherë e kam përdor dhe biçikletën, po nga pluhurat, nga tymi, nga bloza, u bosha aq i zi sa më ndalonte policia për xhama të errët. Me thonë drejtën më shkatërro trafiku, ë. Unë shpinë e kam nga kopshi zoologjik. Kopshi zoologjik i thonë që se asnjë kafshë nuk ka. Vetëm darkë vijnë qentë e plenave e përdorin si hotel. Flejnë atje, shtrihen. Merr një qen dashnoren, i hapet, do flesh këtu ke suita e luanit, i thotë. E kom pagu, më zë, s'ke problem. Kam dhe i pellg të vogël aty, te kopshti zoologjik, aty rrinë Pata dhe Rosa. Po të shkretat janë aq të lodhme. Nuk i ushqe kush. Bofshin hajër ato klientët që vinë nga ato lokalet përballë që i hudhin një biskotë, a një ushqim kalamajsh. Sinqerisht më, të vje, të vje Pata, të vje gjynaf. Të vje Pata këtë uri, bën si shpirti keq. Sinqerisht më duket si lypse, ga. Që po ta përkthesh do të thotë, më jepi ca bukë. Nuk kom i them. Ga. Prap, më jepi ca bukë. S'kom pra. Ga, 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 ga. Më jepi ca bukë, të rujtë Zoti dashnoren. Si zonë është e lezetshme, me thënë drejtën, kur dal aty ke ballkoni duket Tirona, duket e qetë. Unë e di që nuk është aq. Edhe sa herë e pyes veten kur du me dalë me makinë, të dal mos dal, se e di që ça trafiku do ketë. Fillo trafiku që sa hap derën e shtëpisë edhe bëj me dal që te ashensori ka trafik. Pres aty s'ka. E kap ai sipër, deri poshtë, e kap ai poshtë, deri sipër, s'e lço kush. Sot për shembull, çmenin s'po e kapsha më. Nuk kapsha ashensorin. Derisa më në fund u hap ke unë, shif unë, 8 vetë mërin. Komshiu katit 4 me gjithë familjen. Dhe më e bukur, ky komshiu nuk i pagu kurrë lekët e ashensorit. Unë s'e përdor, tha, pse të paguj? Sot ishe tek me e përdor. 8 vetë mrem, tha mu hajde. Ku të vi thash të hullem qafe? Ku të mëse? Pastaj thash ti sikur nuk i pagu thash këtë. Se s'e përdor. O, tha, na sot më tha, edhe më jep 300 lekëshin. Çoma ashensorin, thash, tu shit cigaret hapme. Nëse zbrita në kom, shkova poshtë. Tashi, ke parkingu, ku kam lënë makinën, shif unë mrapa, e kishte parku Hasoni, komshiu katit tretë. Shi thash, po ky pse e ka parku këtu? Shif atë pjesën e e e e komshiut, e kishte mulu ky tashi me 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 dru, i kishte ndarë drutit. I bëj telefon, s'u përgjigj. Mas ja 10 minutash u përgjigj gruaja tha, Vis tha, i sekond tha se Hasoni tha u tu la tha, se u bo telef tha gjithë natën. Au. Hasoni kështu, se s'ta jep përshtypje, kupton ti? Kur zbret Hasoni them, o ma, Ishe lodh mrama, telef tha. Mirë? Ça thu më tha, më kanë ardhë drutë, tha më 4 mëngjesit. Qenë të dru, thash që vinë ma herë se katunari i qumshit më. Viso tha, nuk lejohet, tha me pre dru tashi. Edhe këto tha i bin qeftas, tha i bin natën, tha. Po thash unë orën 4, thash deri tashi, nuk kanë ardhë, tha kështu, tha me kamion, tha. Po me ça i merr? M'i ka pru njoni me taksi, tha, ka bo 17 rrugë. Që mos bite në sy, tashi, kupton ti? Pse s'u ti thash unë ty ma lirë të bite me djeg mobilet e shtëpisë? Hiki, dal aty, dal në trafik. O zot e trafiku e. Kur fillojnë gjysma e herë dalin për qejf. Si që ish, morin makinën, dalin për xhiro kot për qejf. Janë këto tipat që mbështeten kështu, vënë dhe dorën këtu edhe janë kështu, shtermnohen kështu me një farë feje mu, i ke kështu. Kështu. Do thoni ju si bëhen aksidentet, po normal ma, se ky ky pozicioni, ti e ke shikimin nga kati treti pallateve e sipër, valla. Nuk shef që ka poshtë. Rrinë kështu, ca janë dhe kështu. Kur du me pa rrugën janë kështu. Pastaj nalojnë semafor. Nalohemi semafor ishte semafor sezonal. Po po janë ca semaforë që i shef vetëm kur bin gjethet e pemëve. Se më qef ke pemët, bin gjethet në vjeshtë, i shef to deri në pranverë. Ke shanse me i pa. Janë dhe ca semaforë tjerë që janë kështu tul me kokë poshtë dhe ti i shef kështu nga poshtë. Që të bo tha njëri, ja qof të shoh mashkull a femër. Tu nejt semafor kështu, isha katër makina para meje, isha unë, isha dhe tjera, vetëm kur gjej buri, ky nga mrapa, pi, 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 të buris. Tha, ça ke, më tha? Pi, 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 vazhdohet ky dal, ça ke, më tha? Nuk e kom me ty, më tha. Po me ça e ke? Me atë përpara teje, tha. Ky përpara meje, thash, po pa e ngjoj unë me i pari, thash unë. Ço është thash, pa le tha kalo kështu, tha le të kaloj zoni, tha del ka i përpara, tha. E u thash, atë robt pra thash ku ti kesh. Ça thu mër, tha? Nuk e kom me ty, thash, e kom atë mas teje, po kalo. Ose kur nalojnë të makinat mes rrugës, të bo muhabet, çka ke bo, mirë, mirë. Ti e ti mirë, mirë, be buri, për Allah, për Allah, dhe... Më bëjë të fol. Mirë, dy makina. Po, makinë këtu, edhe ndalojnë këto këmbësor, për shembull, e njeh ai, oh, çka ke bo, mirë, si ke qenë, mirë, ma, që... A, më mirë, kështu, muhabet, bje buristi, për Allah, një sekond, më, një sekond. Pas njërin e dite, masi foli, foli, qiti dhe i 10.000 lekë që tha. I bisha buristën, po, po, prit, më vlla, tha, prit. Kur vendosi me kalu erdhi afër meje, ça ke tha? Thash unë, ça i bona tha? Po tha tha çuni xhaj tha, i ka lind nusja dhe i bona qokën, kush shkon deri në shtëpi? Ecim pastaj vazhdojmë. Ça me vazhdu? Pluhun dynjoja. Kur o shi bëhet balt. Kur del dielli bëhet pluhun. Ka aq pluhun sa filtri i ajrit s'punon më, i bllokum. Mirë pluhuri, po edhe cilësia e karburantit. Aq i keq është karburanti sa s'punon, s'ka stofoni më vëlla. Çoj makinën kolaudim, nuk kalo thot. Makina 2014-s nuk kalo thot. I nuk kalo më. A di ça? Nuk o për çu makinën kolaudim. Osht me çu pikën e karburantit kolaudim. Futi herë, kalo kjo, s'kalo kjo. Po Pash i dite ishte dhondri me nusen me i makinë, ishi makinë e kuqe e bukur, e sa jepte gaz ai, po, kërciste, po, benzina, benzina keqe. Dhondrit e nuses i shko, se lu rolin e kallashit. Po, me bo dhe i ka dy opsione. Po i shoku im, kur ço kalamajt në kopësht. Sa afrot, po, po! Qi kalamajt në do! Qa ndodhi? E ka gjetë tash, e parko makinën e kilometër, e qa quni kështu, afash, afash, me qetësi. Mor me dal pastaj, shyqyr thash po dal nga Tirona, dal ke rreth rrotullimi me Shqiponjë. A sa i ëmbël është ai rrethrrotullimi. Në gjithë botën rrethrrotullimi bëhet kur ka pak trafik që mos harxhosh me vu semafor dhe rrethrrotullim. Aty është piku trafikut, ka dhe rrethrrotullim aty. Atë nuk e mor vesh, se në një rrethrrotullim ka drejt normalisht ti duhet me pa mos të vijë njeri, edhe ai që vjen majtas që futet në rrethrrotullim ka drejt. Kurse këtu ke ne o ndryshe. Këtu ka drejt ai që ka makinën ma të shtrejtë. Ai futet. Nganjëherë, nga që këto policat e kanë rrogën, më fal për shprehjen, këto vejnë policë me rregullu trafikun dhe rri njoni këtu, tjetri këtu, tjetri këtu, tjetri këtu, në vend semaforit. Deri këtu mirë se e myll ky, e hap ky, e hap ky, e myll ky, kombinohen. Po i dite, ishin zi policë për njëri tjetrin e boshin për kujë, hapshin gjithë. Hapshin gjithë. Lëmsh dhe aty ai. Ome, ome, Kalova këtë pjesën, mund këtu tash i ke mbikalimi ke Digitalbi, zbres poshtë, shyqyr thash në autostradë, thash, tash i thash, tash i të merri më i modh. Fillojnë këto katunarët e zonës, që janë shartu me ketra. Këtë i ke kështu. Këto janë rregull. Po kur i ke ca që janë këtu? Sipër betonit! Mirë ku jam vetëm. Po kam pa i ditë njënë ishte me gjithë grunë, rrishin për tonë. Shofun, shofun. A thu po prishet autobusi. Nganjëherë tek e tyre, kur shohin që ka shumë lëvizje, jemi që jemi edhe puthen. Puthje në beton, quhet kjo. Tashi, përveç këtij varianti, ke edhe ca që kanë çantë me vete. Mrena në çantë tashi kanë shkallë. Që shkallën, e fillojnë... Ke këtu. Mirë burrat, po kur ke një gru. Qa boni, më se natë me rrut, më natë me rrut, më natë me rrut, më qa boni. Kalova dhe këtë pjesën, tha që që kalun, s'po shifsha më. Kur duke pa përpara unë, shifu njoni mes rrugës, ishte me shpinë nga unë, më ishte dhe shu, ishte me shpinë nga dhe po. Nalova aty, frenova dhe pi, buris kjo këthy. Qa ke tha, qa ke tha, qa do tha? Tha, si qa dua tha, çdo mes rrugës, herde, prit jetë. Prit, prit! Qa e të po më vlla? Prit më vlla, tha, se më të kalu lopën, po orientoj, tha. Po thash, unë po mirë vetë poshtë, thash, lopën sipër, e kam pas kalu poshtë, tha, po, shnash dreqi, tha, s'ka betonin. Ne jemi të mirë, ne jemi të dashur, ne jemi falë për shprehjen. Prit me ti. Që pojnë këta më vra? Po hapu më rob zoti hapu. Çu ke më vlla? O visi, na, na nxore trurin. Ik mër, ik mër, ik mër trongull, ik, ik mër idiot. Vis, gjithë sa është për Këtu nuk ndiqen lale rregulla, tu është vetëm me ndjek turmën. Po, ti ça bën ti? Nuk Po. hyre me të kuqe poshtë? Kush hyri me të kuqe me? Ah. Kush hyri me të kuqe me? Shyqyr që Po me s'kishte të kuqe? policë. Ja, kaq di të them. Ishe portokall me? Po, po. E njeh ngjyrat lali, Me e? portokall, kam pyetur policin një ditë, me portokall, Ë? nuk lejohet fare në Shqipëri. Ashtu, e? Po, po, po. Ai ka thënë, qofse është port... E pyeta se më E ndodhi për që është portokalli, kot për kështu për Jo, atmosferë, për ambient. Ke gjobën direkt, direkt. Po për që ngjyra portokall, me pse s'është jeshile të kuqe, pra që s'u lejoka me Unë ta portokall. thash. Ti rrofsh me faleminderit shumë. Rrofsh që na informon. Me nder qofsh. Të lutem. Ço është ky më Më fal, po pra. jeshile. Kujdes atë gocën. Goca të ketë kujdes vetë. Ruj gocën. Ecë pra. Po, qeshi pak. Ec me, ec. Kush Se ty? të qeshi. Pse ti mu të qeshe, të Jo, qeshe jo. ajo. Çalli kam. Po, kot s'ti qeshi ajo se. A je Terezitja, si jem Terezit, qeshi ajo të shithon. Një tipin të restoranti, njohën. Qa thu, qa? Au. Qa thu, më na fikson kot Mua do do më thuhet ti? O Egla, parë zotin blera hatë, a? Blera hatë me gru. Sa njoh fytyrën unë të të Qa fytyre, më unë i thash kalo, ec. Po pra, po, ajo të qeshi se... Po qa faj ka mos e qesh ajo? Ndoshta. Po qetëso o zemër tani. Qa qetëso? Alo? E Mirela, mirëmëngjes. Si kalova? Mirë. Ja të shilal po vi. Jo, zvonohem. Zvonohem. 10 minuta, çerek ore se jam trafik, ama ngecëm trafiku, çmena. Mirë, Mirela, shife në ampula, qa, pafshë. Qa ishte kjo Movis? Hmm? Qa ishte, kush ishte? Mirela më nga puna. O? Po më presim. Po të pret Mirela? Mirela më të gjithë. Sheshe. Pse se një apo të Mirela? Tashi ka filluar, Lali, ka një dy javë. O? Mm. Edhe ka numrin tënd, ë? Si ka numrin tim, a punojmë bashkë ne? Pse s'mori Goni më? Po ku di unë pse s'mori Goni, pyte Gonin. Na, bjeri Gonin, pyt. Meqë të mori Goni gjithmonë. S'ki merak, sa të shkoj do pys. Pse nuk mori Goni, po more ti Mirela? A, ba, mos ma bëj zërin mu kështu se me Mirelën ishe... Po, la, le. Po ça faj ka ajo se kena ngecë trafik dhe jena stresu neve? Duhet me i bërtit dhe Mirelës në po, që po, grusë po, Mos të shqetësoj Mirelën. Që o Mirela mi, qeni ime, mos shqetësoj Mirelën, thot. Kot. Shpës... Do mu fiksu, tash i fiksu, ke orarin mu fiksu, ça të them unë ty? Po. Ça ke ty? Je xheloze? Që qa? Xheloze për ty? Ça ke pra? Për të qëmë? Ty me vapa. Që ta kemi qartë, Bisi nuk jam xheloze fare, fare, Shumë mirë, atë du dhe unë. Vapë kam se ke hapur atë. Gjë. Kam hapur digën e ajrit të ngrohtë. Lela. Xheloze, pastaj. Ça t'i them, t'i them Mirelës, kur të shkoj ndroj emrin, t'i them veje Fatmir. S'ta pëlqe gruaja ime. Mhm. Bisi, jepi pak se jam vonë. Do jap pak pak, po, po, se ka trafik tash se. Nuk e kam unë dorë, mi dhëmë pak. Sa vjeç është kjo më? Kush me Mirela? Mm. 25. Shi, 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 dreqi. Dika dhe sa vjeç është, pa lërë. Si e di kam? A e kam punë? Unë... Po. A e kam pa? Jo se unë me ata që punoj u di të gjithë ça vjerre kanë, sa vjeç i kanë fëmijët, sa vjeç kanë... Po, po pyete për fëmijët i mua, Po, ça vjerre kanë? Po, po, për Mirelën të pyeta. Për ato që kem punë ti, nuk e di sa vjeç janë? Jo, A, kështu me përafërsi fare, e? fare, s'është puna ime. Po, hyke kështu ti me sy mbyllë punë. Po, ti me sy hap, Bisi. Po ça t'i bëj? Lazëm t'i bi karrikes? E zgjatëm shumë, a? Vetë po e zgjatë që Ndalohen, ndalohen. Ku do të ndalosh? Për para, mrapa? Para, mrapa, ku t'jetë, ndalohen. Para, mrapa, ku t'jetë? Ku është pra? Mra, pra, ra Bisi, para, ndalohe para aty. Ndalohen. Faleminderit për shpjegimin. Të lutem. Ishe shumë e saktë. Kujdes zërin. Me Mirelën. Merr çantën. S'harrove gjë? Jo. Pallton, po. Po më? Hajde pra shpirt. S'do më puthësh? Po them ty, e? Për këtë të Mirela. Parë zotin ça fiksohesh. Na më ti o gru. Ciao, Bisi. Që ka shpirt? Që ka interneti sonte. Kliko, i ka i bukë, dhe u prap hapet faqja. Shpej. Menç. Ashtu është gjithmonë të? Gjithnjë unë si acaru, jam, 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 jam blloku nga unë të fare, s'po frymë. Ka rënë gripi keq më se më? Bëra çajin e Dafinën, s'e pive. Mbi 6 bidona çaj deri tash, s'më bë dermon. Do bëj të vetën në shpirt. Bëj të vetën, pra. Kur të çohesh në mëngjes, pi kamom... Ka pa më më. Bisi. Në këtë orë mesazh të? Që të bëjmë në këtë orë mesazh të? Të vjen keq ta lexoj unë? Po pje këtë pje. Që po s'e lexova unë? Po hajde se lexojmë bashkë, po, më e pëtu. Të lexojmë bashkë. Hmm. Ka përse se që më të... Je një qenësirë e ndyrë! Mbaroi me mu, mbaroi, kësaj radhe mbaroi vërtet, more vesh ti më tradhton më vis, po ma thuj që më tradhton, tradhtohet gruja jote më vis! Ça pate, A tradhtohet gruja? Ça pate? Jo po ça mjelme vis, ça mjelme! Ça thu me rob zoti? Duhet ma thuash që më tradhton, visi! Po si ta them kur nuk tradhtoj me o Egla? O. Po pra, jo. O Egla, ça të zuni me ça të pickoj me gru? Ça pickoj, që ajo që më tradhton ti më pickoj. O Egla, kush është ajo pra se më lujte me? Ajo pra, ajo, ajo që më tradhton ti, që të ka çu mesazhin, Bisi. Po nuk kom si ta shoh kush e ka çu mesazhin, se telefonin e ke ti. E ka çuar e njëjta që të ka çu. mesazh para 4 vitesh në orën 7 pa 20, celulari jo, jot ka qenë në tavolinën e dhomës gjumit, unë kam qenë në banjë duke u larë dhe ti ke vrapuar si i çmendur për ta kapur, se kishe frikë mos e kapja unë. E njëjti person ka dërguar mesazh edhe tani, po e kapa unë celularin. Ups, e kapa unë celularin. Nuk të eci kësaj radhe, edhe ke punësuar ti këtë. Dale, ke fillu punë ke shishit je? Po, te shishi kam filluar, te shishja. Që është ajo para kaq vjetësh, kaq vjetësh këtë orë se ma bone trunin llall, me kush është ajo, ma ka emër ajo rob zoti ajo? Patjetër, do, do të them dhe emrin, kjo pra, kjo Doremia. Që ajo Doremiri? Kush është më rob zoti, si e ka emrin po të them? Mirela e ka visin e... Mirela e? Po, visin emrin. A ti je budallaj. A për zoti ti je budallaj. Është Mirela punës me ajo që... Po pra Mirela e punës që të mori në makinë kur ishim bashkë. Ty të mort e të qoft e mos të pruft mo, se më lujtë e menç në mu e veten e ke çmen pallatin e budallajqe. Shife ça thot aty ke mesazhin se kam për ti Kur ca do, materiale kur do takohemi thot. Ça takohemi e rob zoti, po do materiale, do, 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 do. Merre adresën e emailit. Ça t'i shkruaj? Ça t'i shkruaj, shkruaj, ku t'i çoj thuj, ça adresë e emailit, se s'e kam tash. Një sekond, një sekond. Sot se na lodhe, na qite smullikun për hunësh. Takohemi. Ja çova vis. Ça thot? Ku më çon gjithmonë, thotë, e shef që më tradhton me qelbësirë e dreqit. Lexori mirë, lexo mirë, lexori mirë se s'je tu pa mirë ka inoti, po ku më çon gjithmonë thot. Ku ta çoj emailin thuj, çfarë adrese? Ku është hoteli? Hmm. Ça thu? Zot i madh, ha, ça thot? Ça thu më vis, mos bëj shaka jam grua e martuar dhe ti je i martuar. Hegla, të zuni gjumi? Po dal. Hajde pra. He, mërzët, ha. Ça ishte kjo më Provë tradhtie. Ha? A ty ta kanë montu qarkun mrapsht. Bjerë më bjerë, bjerë më mytë ti, bjerë më mytë fare ti, të dinjoja poja, Futja aty, ashtu, po të ke, ti e më në. Prit, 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 prit. E, ktheu, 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 se e ke mrapa. E mrapa. Leni më burrë dhe më ktheu se e ke mrapa. Ktheu më se e ke mrapa. Ktheu më vlla, ktheu më se e ke mrapa. O plako, ktheu më se e mrapa. E, o taku, o taku, të të ardhur, të të prit, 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 kujdes të të ardhur, kujdes të të ardhur, kujdes të të ardhur, kujdes Ku të vi taku, taku, ku të vi. Ku duti me pistolet? Ku duti? Kush sa tam gjujte me burë se isha unë? Për plasa këtë mund të bandovla. Ha më tatu, o tatu. Akoma të pa Toni Montanën një e burë. Akoma nuk e pati që i erdhi nga mapa, ha? Prap nuk e pa, edhe sot nuk e pa. Edhe para ditë nuk e pa. Fiksoje burrë, he! Doli kjo mrapa më burrë të e parë në mund të kërthit ato i botë. E di, ti nuk një gjo atje. E di unë, e ka primallit. Ja kam pi që litët e trunë këtu mrapa. Ja Ma pim gjithë vlla, bës bëjmë se e. E, po ku ka pi tu më vlla, ke pa malin ta e ka aty. Jo, atë... Po ti që lëparos që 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 korr kënej e kënej si e korr ti, po kush ka kush ka kërsi ty? U! Po ita tu rujt të datu, pra ne ita tu rujt, nga që kemi atë datu, ke pa pyetje. Edhe erdha me nditim këtë. Kujtova. Mos më rrit tu rrujt çfarë po ti atë, po çka bë punë si kam thënë. Po i kam ja të kojun tani. U! Arova me të thonë. Ha. Ato pasaportat e reja. Ha. I pruni tevi politit, ti me. Pruni shefi, do ti pruni leku da. Tu, e. Po paguaj qimet e kaptinës për këto pasaporta. Çfarë të bore? Jo, për kuriozitet po të numëroja qimet me mor vetë ta ke pagu për ne. A ti harxho vojme. Me vërtet ke? Oh. Si ma ke vojë më mu daku? Po datu. Ti e ke datu? Unë e kam latu. Latu. Po pse e ke laku ti? Ne ka laku dhe i fytë datu për do. Mos e mos e. Gjo vllai tatë. Prandaj kum bo këto pashaportat e reja, çdo gjë që ka ekzistu për ne të dy me emrin e vërtet, nuk ekziston më. Oh. Jo plako, do e nisim çdo gjë ka fillimi. Pa ne! Ta mirë, te me ato emrat e vjetëra. Që kitim neve, do na kombinotin paturim, pastaj. Kombinotin, po. Sa ashtu thuhet? Pa ti. Quhet konfiksim o vlla. Ah, e di unë, ke pat fiktim të që për pa. Jo ti më jo, konfiksim pasuria. Ai ke ka më në emër me ty. Ah, me konfiksim pasuria. Dëgjo. Plako, këto e kanë myt fare. Ky i gjatë jes po na le gjo me krujt dhomët. Na myt fare, na mytin taksa. Na mytin TVSH-ra, faturat tatimore, që janë gjitha. Ui, faturat! Faturat, më faturat, e, faturat, e, janë letër faturat. Po. Ë? Shkruan gjithë ato letra, duhen Po. gjithë ato letra, me vën gjoba, me vën fatura. Po. Ato letrat për t'u bo duhen dru. Edhe druri pastaj duhet pre pema. E, na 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 çaroi fare, na na i myti ambientin, na e prishi fare. I ka prek gjithë pyllet. A thua? Po, për dodin. Për ne plako, biznes lishëm, unë s'bëj mo. Jo, jo. S'ka shanca vlla me këtë qeveri. Jo, jo. Një gjë, ato gocat për Dubai, i nisim ato s'kena nevojë as për letra as për gjo. Ka ardhë njona? Po, po, ka ardhë. Aty njona ka dy orë të ripret, aty lot me qenë. Po është për intervistë. Po, për ta. Ha? Ta presu të shi? Po, prite, prite. Ta presu e? Jo, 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 ti du ti e Petro Grosso. Ku ta Të pres? fol, prite ti dyrës. A, që po zyre. Dyrë. E, po mirë, fut aty. Ti do e bish mreti, e? Unë dhe fut panin aty, aty. Kush o dyra derës, më? Ku ka dera aty, më vlla? Me atë Peter Alloj, pra, je ke studio, ke dyra, jo, me atë Peter Alloj. O, plako. U mbylla pra derën, se në bokërën. Unë fa, Peter, Peter Alloj. O, plako. Më të Ulliqi, boj pra sa me teshës. Grec. Për dotin, kam tre ditë ti, ti, ti e kita në mend. Për dotin, fal. Ti jeni mirë. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Futu, futu. Aty më të luj. Aty re. Te ka punë datu. Ti pim të e te mund ti ti don. Kush është me? Datu mirë mbrëma. Plako, qa bërë, mirë? Mirë, mirë, faleminderit. Mirë, më? Ka ardhur ajo gota që do e morin për A, intervistë. edhe? Po, po. Fute, fute më në. Hajde futu ti. Mirë mbrëma, zjarë më. Mirë mbrëma. Mirë? Si ke qenë? Mirë. O plako. Mbylle pra derën se më bokërën tash. Mi, më fal për dotin të harrova. E ke problem ta shtypi pikat e derës? O trongull, s'do e mbylli goca derën, do e mbyllësh ti. Më mirë më të bëtet aty në ty të gotën, më bëtet. Më fal të kondë. Me të në ka ardhë jerë, jerë për jerë, ti të gurit ka ardhë vetë, me tonë të tuja, o të të ka tjellë, ku të ti ku të ka tjellë. Unë, ku të... Goce, si e ke emrin ti goce? Unë e kam emrin Lusi. Ta gëzosh. Mm, Lutiano, Luciana. Lutianda, Luciana. Lutiano, Anna. Luso, sa vjeç je ti Luso? Unë jam 20 vjeç. A, dhe jeta më thret, lajto. Se mos je minoritare mi. Jo, jam shqiptare. Jo, e po them minoritare kështu 18 vjeç e poshtë. Jo, ju betohem. Doni që t'ju tregoj pasaportën? Pasaport. Me pasaport u bëhem çiljeta me bëleke. Ky bëhet çiljeta, unë e kapi fut llapën deri ke grysë këtu. A të grushtërive të ta fus llapën me emër. Çore, çore, çore gamon, me i moc. E më bëhet mot, Me i moc. për te do. Ja. Ke emocion, ha? Shumë. Po duhet kesh dhe vap kur ke emocion. Kam shumë vapë. Ta shua. Po pse se i gjaket? Që që luzë. Që e ke pregatit me luzë. Ah, mirë luzë. Datu, këtë do nga këto. E me këtë voglën më po. Po me të të modhen, atë I ka gamor kush e ba atë për bjetë voglën. Amina. Ik të gota teze, ik të peta. Hajde. Ta bukur duket për dotin. Ma më lirë që mjek kështu, a ma mirë, a? Jam shumë mirë. A, Tuta, ti këtë vetë ti mi? Ishte vapë. Vape! Po ndet kondicioneri në burg. Nuk punon kondicioneri. Po punon më, ta rregullova unë dje. Nuk punon kondicioneri se ka defekt. Ka defekt të rëndë, bile. Ah, nuk na punon kondicioneri, ka defekt të rëndë, Daturi. Luzo, a e di alfabetin ti? Po. Na thuje. A M G. Hmm? B M V. Bravo. L R S. Shumë bukur, Luzo. Bravo Luzo, e të më pëlqy. Ke ardhë pregatitme. Të mirë. Teorinë e more. Do të shkosh në Dubai. Por, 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 Do të japësh dhe praktikën te zyra ime, osht i zyrë tjetër, osht më e veçantë për praktikë. Kupto? Po. Gati? Shkojmë? Shkojmë? Shkojmë, shkojmë, ti më shkojmë, hajde shkojmë, shkojmë. Do shkosh ti klub, shkoj unë. A vetëm ti? Me të ka Jo. Si jo? Ti omi. Ju lutem, a mund të shkoj një sek në tualet? Po ma pa problem valla fare. Të ka, të ka. Pa problem. O të ty të futet majta. Ku do të më shku kjo, e? Në hale. Po, po. Ku di unë? Njeh ti këtë? Jo, ta makinet mirë pa. Mm. A ta ngre? Që më valla lehet Puketi edhe. Ti them Allah, Puketi me ato. Tani, ne mojmë të vitë, të vitë telefon. Kush di kush është shumë, lenë. Më falni. O zot. O, Luso, lënë, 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 Luso, pa problem. Do Kena ikim- një ndryshim plani, nuk kena me shku në Dubai. Mo. Jo, e, një gjë, nuk ke nevojë me hap komët. Hapi servis, ne pas dhe klientelën gati më shku. Merakli, merakli, shi që teksti kom bore, jeta thurit. Mos për ti dhe të Shife, shife, lexoje një rej. Bjere këtu, bjere. Me koncept. Pa, pa, me koncept, Shife, koncept, pa, pa. ma thuj një fjalë. E, fryburiqi, dreqi dhe fryburiq. Po nuk gjete vetë tjetër ku me shkrujtëre? E, aty më erdhi frymëzimi tash. Që e erdhi frymëzimi dhe shi se lene op të shi këtë, të shi. Re, rregulloj mirë atë. Po, lexoj se po presu, Po, pe, prit, pe, prit, prit, ta lexoj re, se nuk është aq kollaj, jo. Dreqi. Se ke kap vete e fryburiqi dreqit. Edhe pëlqen se e ke nda me trofta. U po me sardele. Strofla, strofla quhen. Re bir, trofta, strofta, një, një, njësoj është tash, njësoj. Le, a ka mundësi me blon me u përqendru këtu? Është. E, po që flio? Ha? Ku është refreni? E, Epidora, Ku epidora? u fshiva. Po, po, e ma men paktin. Po si se ma men se e kom shkryt ke molla. Jo, po ke dardhan, si u shkru ka ke molla, re? O karanlo te molla, te teknologjia. O bra, kom investasun, kam Dreq, e bullovit. dreq, s'kemi, s'kemi, lart e poshtë, shi çfarë ke bo këtu, shi. Gjithë kjo studio modhe, gjithë kjo Mashallah. studio, e ma mene. E, Frymëriq, e ma mene atëre kur ishte tek ajo, baraka vogël, me ziu fuqe aty. Gjë, mos pa përmen. E di si më ka morë molli për atë baraken e vogël? Seriozisht i ke? Qafsha për zotin, ngush, ngush. Po, e di ti që rishim, hashim, fleshim, edhe pishim në një minder. Kurse tashi, është goxha hapësire re. Tashi imagjino ti, rrim ke dhoma nejes, flem ke dhoma gjumit, edhe hajm në aneks. S'ke çfarë? Vetmi e modhe re që Vetmi. Ue, sa e bukur e re. Është vetmi re. Vetmi e modhe. Ore, lej poezi tashi, për, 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 E, bebi, se utoheme, utoheme dhe u tashi, që kena në i patinim këtë javë, që do kallasemi? Jo për suvatim, prenotim re, Edhe karallo. prenotim, se harrova, Është, harrova, Si riskena, sa të kesh mu gjallë, e, a di ku jena? ku jena? Kena një synetlik te pallati kongreseve. E, këta... E frymëriq, pe kena bërë herë aty ke pallati kongreseve aty. Po shumë mirë, bo pjesën e dytë ai. U, sa mirë. E, i ke bërë kapar? Qyqa, ku shkojmë pak e pare? E, bra. Ore, shife, shife. Ku i kere? Shife, shife. Ore, Shife, shife. A di sa i forci oshe? duket e? I futa një vizë sot mjes, mu ka duk katunari qumshit si Kim Kardashiani. Ere, mos ja fut koda, që mirë ishte? Shumë i mirë, Bra, shif. Shpika. U vetëm duke e pa kështu, u bëra kallëm. Ja mbyll grykën se mu mpillën balla siut. Rryde, rryde, ja, ta ba... Ere, Qyq, herë se ku ka derdhet. Nuk ke besi fare ke shoku jo duke. Frymëriq, Ore, ma tregoni çika dhe teksti si ke përgatis për sot. po, pa problem fare. I gati të vajnë në gjumë. Gati. Më jep një çik një ritëm ti mu. ulur. Deshe me tregu tashi që lu dhe futboll, po, ke përgatitje fizike, e? E bona... Kam javë që menoj si do hym, Allah, se Flori hyri kështu. Tjetër tjerët kanë hy kështu, unë thash po hy nga mrapa më mirë, po i vi si surprizë Vizit. Në kohë Vizi nuk e di dhe hiç domethënë që unë do vija këtu. Unë të prisja nga sipër në fakt, me e dalë se Tom Cruise, ke Mission Impossible. Mirë se na erdhe Vino. Ça bëhet? Po ti këtu ke qenë apo? Gjithë kohën. Mirë se mirë se ju gjeta. E more veten nga Inat përpara kemi qenë duke xhiru deri në 2 të natës. Që është normale. Që është normale. Sa atëherë fillon edhe E je i lodh, si je i lodh? Ja, nuk je i lodh. Dukem nga syt? Ha? Dukem po ta fshi do të më let lagur, po se më është var. Po të është var mjekra, të ka ra, të ka ra mjekra. Po tashi, tashi më okay eksperiencë, tashi më nuk e Domethënë, oh, gjithë këtë e përballon, gjithë këtë e përballon, pavarësisht se si e ke filluar në fillim. Ma mend veten si e ke filluar në fillim? Unë e maj mend shumë mirë se si e kam filluar, se ka qenë shumë interesante. Sa vjeç ke qenë? Unë kam pas shumë turp. Kam pas shumë turp. Turk? Turp, turp. Ah. Megjithëse luaj turk ke seriali Skënderbeu. Po, e, sa, e keni pa? Ke Skënderbeu? Origjinal turk, o Origjinal turk. Si s'po më hapet karriera anej, më. Vdiqa, vdiqa me lujt një herë ke Sulejmani i Madhërishëm. Maroj. Ashtu, ë? E do e kisha qajt, ë? Do... Kur uh, unë, domethënë, kam qenë shumë çun i turpshëm. Kam qenë, kam pas shumë turp në çerdhe, në kopësht, domethënë po gjithmonë merresha me me thukët. Edhe turpin ma ka nxjerr për herë të parë, ma ka nxjerr mësuesja e letërsisë në shkollë, unë isha në vit 2 gjimnaz, edhe kishte shumë besim ke unë. Thoshte, "Oh, ti Vini, ti duhet të bëhesh artist se ti kështu." Mësuese Këzja. I thosha mësuese, i thosha, unë s'kam lidhje fare me këtë punë, ç'punë kam unë me këtë? Mu vjen turp tash dal aty. Të kam nigju që ke knu me shokët e klasës, që ke knu lapçe, sepse unë jam nga jugu, ke knu lapçe do të dalësh para klasës do të knosh lapçe. I thash si dal unë? Po s'di kush ma maj ison. Ta majmë ne! U çunë ata të gjithë. Shokët e klasës. Shyqyr. Kokrrat e më fal për shprehjen, i ke pasur vetëm me të qitë. Pastaj është dhe i varianti i mirë se ju e dini me kalu ora mësimit, ku shyqyri muhabet tjetër vetëm për mësimin më shto është se kongët, se kongët ne kongët nga jugu i kemi të gjata. E, zgjat, zgjat gjithë ora mësimit. Dola unë knova, do t'i mora duartrokitje nga klasa, do t'i më pëlqeu kjo gjë. Vitin tjetër thot mësuesja, jo, domethënë isha prapë në vit dytë, vitin tjetër do bëjmë misin e shkollës, do e prezantosh ti. KMK? Misin, misin. Oh, ka qenë periudha atëherë që u bëheshin miset e shkollave. Mis shkolla, mis pallati, mis lagja, mis Mis shkalla ka qenë. Mis çat kapsyu kur del ke ballkoni. Mis kati për shembull, tre tre shtëpia gjithsej mis kati. Po, aq përfaqësonin vendin e vet. Tash ti ishe mi, një nga miset. Unë mora shoqëruesja më e mirë. Shoqëruesja. Shoqëruesja e parë. Edhe dola unë i thash, ç'do të them unë? Do dalësh atje thjesht prezenca jote, domethënë do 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 na kënaqë të gjithëve. Dola unë si përfundim. Katër fjalë kam thonë. Ja tani të presim pjesën e dytë të vajzave, dilshin, unë iksha, vajzat dilshin, bëshin sfilatën, u futshin mrena. Pastaj dilsha unë dhe thojsha, ja tani do dali grupi i dytë, tani do dali grupi i tretë dhe në fund fare dhe mis shpallet filanja. Kaq kam thonë unë gjithsej. Ky ishte skenari. Ky ishte skenari. Që keni këput. Pastaj pastaj ka qenë Pastaj ju futa, pastaj ju futa, pastaj ju futa rrugës së artit, kupton? Domethënë ishte. Nga i bishe, nga medreseja, nga, nga akademia. Edhe ë pastaj u mora me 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 formum një grup. Bëm një grup grup muzikor, po kam qenë me një grup muzikor. Kështu, kam pas iso? knu. Iso? Jo, jo, knojshim, ishte periudha heavy metal, uh, hard rock, edhe unë E dishit këtë gjë për Vinin, si, mush për heavy metal, për hard rock. Kam ca foto kështu. Hmm? Ti bisht pllumi. Oh. Pantallona lëkure si këto, çizmet mrena, edhe dilshim bëshim poza të ndryshme. Boshe kështu klipe atëherë kështu si e Miley Cyrus ç'është ajo kështu që hypshit ka ajo gjë. Jo lale se ashtu të merrshim për gjë tjetër pastaj, nuk ah, pyetshe më. Më fal. Megjithatë ato pantallonat i kishim aq të ngushta sa nuk uleshim dot. Jo, jo, se u grishin pantallonat? U griste gjë tjetër pa për pantallonat. Edhe knum ne, ne knojshim këngë kopjume, sigurisht, unë knojsha Metallica, Megadeth, meqë ishin pak low, pak t'ulta, kështu, nuk knojsha ndonjëherë, tentova një dy herë Iron Maiden, nuk i kapsha, do të ishin shumë lart. Në, ka tretë. Edhe, na ftun në këto, atëherë ka pas qenë Rimfesti, e mani men Rimfestin, domethënë, ashtu. Edhe thoshim ne, ka Rimfest sot, ka Rimfest. Po, e Edhe shkojshim ne në Rimfest, ashtu. Na ftun me një mis shkolle, nuk e di çfarë shkolle ka qenë, Fan Nolia, Ismail Qemalia, nuk e di, knum neve, maroj e gjitha, Dolëm, ke parasysh në skenë, pastaj kur mbaroi, kur po dilshin njerëzit, unë isha në skenë. Do tregoj një histori shumë të bukur, domethënë aty ku më hyri tamam në qejf kjo punë. Kur dëgjoj një zë, vini, vini, kthej kokën, unë isha 16 vjeç atëherë, kthej kokën. Shoh dy goca, po 16 vjeç. A ka mundësi një minutë? Tash unë, oh, kujt i kam ra në qafë unë, valla? Ti dhe i Motrën e kujt kam ngacmu unë, valla? U përgatite, shtënohet trupin me majtë. E, e, erdha, e vajta, uh. Po më goca i thash, turpi madh. Kuptoti një çun, 16 vjeç i thot dy goca, ama goca. Se ishte skena. Ka qenë atëherë gjushe me presion. A ka mundësi tha të lutem tha, të na japësh një autograf? A ça është ky? Autograf tha. Po më i thash, edhe më dha letër si o laps edhe u kthy. O gotë, u kthy më rafsh, i thash. Po më e shkruj tha se s'ka tavolinë. U kthy ajo. Unë atëherë s'kam pas ditë me unë sot e kësaj dite nuk di me bë firmë faktikisht. Domethënë si e bëj herë, nuk e bëj herë tjetër. Domethënë me ligjin e dekriminalizimit unë jam shumë mirë. Masi bank nuk e bëj në rregull firmën. Edhe shkrujta unë, nga i s'disha me bë firmë, thash do bëj një zhgarravinë, shkrujta me gërma kapitale, firma ime, Ervin Bejleri. Edhe ja dhash. I tha, po pse vetëm këtë më ke shkrujt? Po pse më ke tha çfarë shkruajm? Po shkruaj një gjë ku di unë Ervin Bejlerit me me dashuri nga e ke parasysh ti. Edhe shkrujta unë. Edhe ja dhash. I, po çka ke shkrujt tu? Çka kam shkrujt? Ervin Bejlerit me dashuri nga filani. A që kështë këti? Taksirati thash, a kthehesh dhe herë mrapshin? U kthy, ja shkrujta pastaj në rregull. E nejse kjo ishte kjo ishte eksperienca ime e parë me autografin, po aty kuptova domethënë vlerësimin që merr nga nga njerëzit. Po kur ke lujt me aktorë, se Vini ka lujt domethënë me aktorë shumë të mirë, të në rang domethënë botëror, shumë filma në kinematografi, kur ke lujt me ato i ke kërku autograf ose si e ke ni veten me ato plak? Ah, sa bukur ka qenë. Se ti i ke pas pa shumë këto, i di se ky i di me emra, me mbiemra, me detaje, unë s'para i njoh, them ri ky që i ka lujt ka ti, ama se ai se kështu se kështu. Unë kam bërë dy produksione që dy produksione të huaja. Me aktorë amerikanë, tash i bie se më thonë do aktorë të Hollywoodit edhe unë kam qenë. Po kanë qenë, o vlla. Ky çuni nga vorri bomit që tani rrin laprak, domethënë edhe ka luajtur. Ne e mendojmë kështu, ne e mendojmë kështu, jo të huaj. Nejse, sido qoftë. Ë, unë kam xhiruar një film në Rumani, quhet The Slider, ku isha personazh kryesor, shyqyr, isha personazh kryesor dhe aktori ishin Tom Sizemore, që është i njohur shumë nga Shpëtoni Ushtarin Ryan, The Heat me Al Pacinon. Luante Daryl Hannah, që është një nga, domethënë ikonat seksit të Hollywoodit të periudhës viteve 80, ajo e shkreta ishte 54 vjeç tash, domethënë. Po prapë se prapë ngelesh një farë. Ka dhe 84, s'thon gjë. Maja Morgenstern, aktore, një aktore shumë e famshme rumune, e cila E ti tash ishe një këto ti. Ashtu isha, isha roli kryesor aty, ti, e kuptove? Kryesori, këto po. ishin kështu të bishin Beshirin ty. Edhe e bukur ka qenë i pari që do vinte në xhirim ishte Tom Sizemore. Tom Sizemore unë që në momentin që mora vesh që do luaj me këtë, domethënë u, u preva. U fika. Thash nuk ka. U preve të urrujt? Jo, më jo, u preva, u preva, u preva, u fto. Ke parasysh është një ftofje që vjen nga këtu. Edhe ishim ke Unë kisha xhiru skenat e mia dhe ndërkohë pritesh që të vinte ky me avion nga Bukureshti. Edhe isha ke skena xhiroheshin në spital dhe unë isha brenda te dhoma e spitalit se improvizuar edhe grimi, unë isha shtrirë ke një nga ato krevatet. Një moment dëgjoj këto që thanë, "Oh, erdhi Tomi, erdhi Tomi, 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 Tomi." Edhe unë një moment instinkti ishte, Tomi. Po pse të le nervi shqiptari, sedra? Po mi më Tomi erdhi unë në rol kryesor Allah. Edhe ula. Unë rol kryesor Allah. Ky do vi do bëj skenat me mu do iki. Pastaj thosha vetes, po mirë, ti je budalla, Allah. Ti kush njeh ty domethënë, ti ky është Tomi, dhe fa u çova prap. Pastaj prap seda, ulure, ulure, ulure. Ulure Tomi, ti je rol kryesor, Allah. Edhe domethënë kam bë një 6-7 herë kështu muskuj barku. E bone 6. Gjeza në fund fare erdhi Tomi tha, "Vini!" Tomi. Se ndërkohë kishin fol, "Vini" tha. Uh, you are the main actor, domethënë ti je aktori kryesor tha. Shumë mirë, bëhet shumë qefi që të takoj. Dhe unë isha kështu. Ç'ti them këtij tash? Ç'a ti them këtij tash? Se ky nuk po më rri me, më fal për shprehjen. Kuptoni siç rrim këtu në Shqipëri ne që ama mirë unë jam uh, filani që kam bë. Atë rrim këtu ne plako. Plako kam përshtypjen duhet të jetë nga nga foragjeret që ham. Se ne i bëjmë sa ku të bëj këtë ngollik përpara, po i bëj unë një herë ti më. Sepse neve për të bërë këtë gjona, domethënë këtë lloj pozicioni që kemi e kemi nga që ham grosh. Grosha vetëm si fjalë është një fjalë onomatopeike që vetë si tingull e lëshon grosh. Amerikanët thonë bean, është gjë kështu, domethënë gjë e lehtë. Më kupton dhe nuk bëjnë. Nuk nuk bëjnë. Neve jemi shumë plako. Tashi domethënë ti ke pas këtë eksperiencë gjithë kohën me aktorë të huaj që nuk Ah, janë sjell. ja, do të tregoj edhe një eksperiencë tjetër. Daryl Hannah. Ishte bukuroshe, lunte në film. Ajo një moment të caktuar po rrinim në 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 dhomën e grimit, edhe ka lujt atë, ka lujt Kill Bill, është ajo vajza me me një sy të mbuluar. Kemi pasur një nga Kill Bill vrasët. me karate me Uma Tarantinos. Thurman, Tarantinos, me atë me shpata, ha ha ha. Edhe ë ajo në një moment thot, a ka ndonjëri në cigare? Unë ndërkohë e pi me dredh me cigare. Edhe tash si t'ja jepsha unë me dredh dhe nuk u niva fare, unë i ke parasysh? Ndërkohë po e dridhsha. Ajo u kthy nga unë dhe tha, Can you roll me one please? Kupton me këtë Ma dridhi i herë, tha. E, Ma- A mund të ma dredhësh dhe mua? Ma, ma, ma dridhi edhe mua. Të dredhun kësaj, që të kalla. E mora atë, e, e bona, dhe sigurisht e lash pjesën e ngjizës do me pa i lëpi. E i thash, Edhe i thash, i thash, you can lick it. No, no, you can lick it, më tha, më ti mund ta lëpish. E mora unë atë, pam paj. Një herë tjetër po histori me, me këtë, me Daryl ishte, ishim ul prapë në set xhirimi, edhe ajo kishte një iPad dhe po shifte, po, po shifte, bënte fotografi herë pas here në për atë fshatin ku po xhironim, ne nxirrte kuaj, nxirrte ata fshatarët e lodhur që shkretë, ishim në një zonë shumë të varfër të Rumanisë. Edhe një moment kaloi ke shtëpia vet. Edhe më tha mu, ke dëshirë që ta shikosh shtëpinë time? Po i thash unë. Edhe ndërkohë po e hapte. Po e hapte. Sa që është tu i thonë sa fshat i bukur. Ky faktikisht është ranchi im në Kaliforni. Vetëm stallën, viso, e kishte sa blloku im i pallateve Laprak. Sa lodra kanë ata? Një moment desha me i thonë, ta tregoj dhe unë shtëpinë time, pastaj do më thoshte, boll ma tregove banjën, shtëpia ku është? Si janë këto të hujet kaq të thjeshtë, më burri dheut? Janë, jo, nuk është se janë thjesht vizo, janë të bukur kur i shef, janë të lirshëm, janë të bukur. Unë atje kisha shumë siklet, sidomos me këta lloj aktorësh, domethënë ti thoja, mund të bëjmë pak prova për tekstin. Sigurisht se duhet kalu tekstin më parë dhe thoja, mos më thot ndonjëri kështu si në Shqipëri se jemi mësuar. Po, si në Shqipëri. Po, e, unë e bëj vetë valla. Nuk pyesëm për këtë, unë e bëj vetë rolin valla. Nuk ka rëndësi. Lena valla që do prova të bësh provat aty direkt improvizim. Kur më ka kap Maja Morgenstern dhe më tha, gjitha e gru, 50 e ca vjeç, po apo zonjë gru, më tha, "Vini, ke dëshirë ta kalojmë pak tekstin se un kam shumë nevojë." I thash, "Un kam më shumë nevojë se ty." Kështu që janë shumë të thjeshtë, janë shumë të bukur, janë nuk e di, po jemi shumë larg ne plako. Nuk përveç kinematografisë dhe si njerëz, domethënë jemi shumë larg. Dëgjo, ka një diferencë të madhe për mirë, them se kur vje këtu ke ne pastaj dhe ja un për shembull, unë s'kam luajtur asnjë rol në film. Po. Unë shyqyr e bona i film vetë, se tash luaj herë, tash s'po merrte kush. Si ta mor njëri? Me vërtet. Si funksionon domethënë? Plako shife tash. Si funksionon këtu? Unë bëra këtë produksionin. Po. Erdha në Shqipëri. Po. Në Shqipëri që ta dini ju ne aktorët rrim përgjithsisht aty vërdall teatrit kombëtar. Kjo është rrim si hiena. Kapim një gjo. Dhe rrim në një lokal mund pedonale, Mblidhemi gjithmonë në orën 10, 10, 10 e gjysmë, 11. Ti shënoj këto. Po, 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 që ta dish domethënë. Po, se s'ka marrë ndonjëherë aty. Aty tash në pedonale zëjmë gjithë vend kështu, si lule dielli. Edhe kalon dielli. O, po kthem kokën. Dielli kush është në këtë rast? Dielli është dielli, po prit se do të tregoj për ca okay. planete të tjerë që vinë aty. Ndërkohë ne Ndërkohë ne aty jemi si si më thon, e ke parasysh atë tregun e gjësë gjallë? Ashtu. Ne aktorët, duke qenë se ka shumë punë. Te Red Light Districti për shembull që Si ke xhamat. Si ke xhamat. Si, si ke xhamat. Vetëm se kur është ftohtë futemi mbrapa xhamave dhe rrim. Inshallah po na merr një regjisor. Inshallah po kapim. Edhe kalon një regjisor. Në moment që kalon një regjisor fillojnë diskutime sigurisht me çfarë informatash kemi marrë ne më parë. E, o plako e more vesh që ka një dy role ky për 35-40 vjeç. Oh, më vërtet? Sa vjeç vajte ti? Unë 45. Se boti më duket, unë ke 35, 40, a e hajkët. Në dhe fillojnë intrigat që në atë moment. Dhe ti praktikisht e shef një regjisor që do t'japi punë, ose një producent, si ato derrkucat e vegjël me lek. Ose si Tom e Jerry që shifte atë biftekun. Po, që vite kështu. No, kjo është fatkeqësia, kjo është fatkeqësia që Kjo është gjë e mirë. Është shumë e mirë. Kjo është gjë shumë e mirë. Është aq e mirë, domethënë sa nuk nuk e. Unë për shembull, jo sinqerisht, domethënë unë nuk kam unë nuk kam luajt asnjëherë dhe nuk kam mend të luaj, se kam ftof me nejt atje ke vitrinat. Jo, nuk është puna me nejt ke vitrinat. Puna është edhe mund mund t'i gjesh, mund t'i kapësh dhe veç e veç. Mund t'i kapësh edhe tek e tek. Varet, mund të presësh në një që e kam e kam e kam gjetë këtë rolin, nuk bëhet, nuk ia kam dhënë dikujt tjetër. Kjo është fatkeqësia e këtij vendi, domethënë që nuk si të, të, nuk më është muhabet tjetër, ej, mos ta mos ta mos ta zhysim. Se më e kapim pse? Po Vino, po tash ti aktor shumë i mirë, do të thënë lu edhe në televizion këtu ke produksioni jon. Të më fal për shprehjen, ë edhe në film, edhe në teatër, po je edhe bab, Po ke dhe i gocë. Kam dhe i gocë. Po si është domethënë ti je dhe aktor? Po kam edhe i gru. Ke edhe po pra. Po derisa ke i gocë, ke dhe i gru. si atë po thoja, si është ti je aktor, ti je bashkëshort, ti je bab, ti je komshi. Po fati i madh ka qenë që unë edhe gruan e kam aktore. Ola është aktore gjithashtu, ajo është aktore në Teatrin Kombëtar. Unë nuk jam aktor në Teatrin Kombëtar, me thënë drejtën. As unë. si t'ja është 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 një gjë shumë e bukur. Bile du të them diçka, kur gocës time, Kokos, Zahara Koko e ka emrin, unë i tregoj pralla para se ta zë gjumi. Edhe një ditë më tha, "Të lutem babi, du të më zë gjumi, du të më tregosh një prallë." Po patjetër më bab. Dhe e hap prallat. Më ka ra pralla që e bukur. Sa du ta tregoj këtu. Tash ti je aktor, edhe me me hile e hap prallën, nuk ma mend. Për shembull ti thuash i prallë kështu jo, nga ato tonat. Unë bëj karakteret. Ah. Sepse ti e di shumë mirë që ne kemi, për shembull, ju nuk e dini që unë me Visin kemi filluar të parë dublimet në Shqipëri. Kemi dublu Liza në botën e çudirave. Unë kisha unë bëja, derën. Unë bëja lepurin, kurse Visi bënte Kisha derën, derën. Jo, jo, kap, prit, ke bo kapelebërsin dhe kemi pas i kongë. Gëzuar ditëlindjen për ty, për mu. Kemi bo Herkulin e lloj lloj domethënë filmash. Herkulin e kanë qenë vite shumë bukura. Me dublimet është është kryevepër se për shembull atje të bie rasti që të bësh një pemë, të bësh një maçok, të bësh një re të zemëruar, një diell që i ka ngel atri. Domethënë ke shumë mundësi, domethënë ti mund të zgjerohesh me me role, po një diell që i ngel atri është kështu. Ça pëlqen goca më shumë domethënë nga këto prallat? Goca në fillim për punën e dublimeve, goca në fillim kishte thoshte domethënë u babi, babi ta dëgjoj babi tash është, oh babi, pse më mirë kam një gjumë këtë, oh, nuk du ta shoh. Te puna e prallave, doja t'i tregoja një prallë, tha nuk më zë gjumi, duhet të më tregosh një prallë, patjetër ta tregon babi. Dhe mora prallën. Pralla ishte kështu. Ishte shumë e bukur. Në një mbretëri, Dikur, mbreti vendosi që dembelët, duke qenë se ishin dembelë dhe ishin gjenetikisht dembelë, t'i jepte nga një rrogë. Dhe thoshte gjynah, të shkretët janë dembelë. Po do ti, nga kjo punë, shumë njerëz, shumë nga populli fillun të hiqeshin si dembelë dhe shkonin regjistroheshin. Siç është ky ligji i dekriminalizimit, duhet të regjistrohesh. Si histori e një gjumë kjo, më duket. Dhe u, u shkonin dhe regjistroheshin, u regjistronin si dembelë. Po do ti që filloi të vinte, u bë shumë varfëri gjithë mbretëria. Atëherë mbreti vendosi të bënte diçka tjetër. Tha, në filan datë, në filan orë, do mblidhen të gjithë dembelët tek një sallë e madhe që kishin edhe sallën e ahengjeve. I mbledhin të gjithë dembelat e tij, u mush salla plot. Po ndërkohë tokën e kishte shtru me kashtë. Një moment i dha urdhër ushtarëve, i vunë zjarrin kashtës, të gjithë ikën me vrap, ngelën vetëm tre dembelë që ishin Dhe mbreti tha, asnjërit mos i jepni rrogë, vetëm këtyre dembelëve, se këta janë dembelë me të vërtetë. Me titull. Ja, dhe kjo ishte... Dhe kokoja, kokoja, më tha mua, oj, që prallë është kjo, babi, unë s'e kuptova fare. Babi, kur të rritesh do e kuptosh që ky është vendi jonë faktikisht. Duhet me i vo një herë flakën, me u largu të gjithë dhe me pa kush ngel. Kush është e kush s'është. Vini faleminderit. Faleminderit ti e. Ishte kënaqësi. Dhe të pres tashi. Kena me të shkojmë në kena punë. Çka? Kemi punë tashi. Kena punë tashi. Tashi kemi punë. Faleminderit që ishe. Natën e mirë, faleminderit. Natën. Çojmë një kështu, çojmë në YouTube, Genzo, si bëhen operacione. Jo, jo, unë do fare. Shpirt. Ju fal po kujdes sa flet. Ha. Fol, fol. Po kujdes. 0.9 fare. Në përozë Jo aty, nuk të historish. Jam gjutë të dy. Të provoj. Jam gjutë. Kurva. Drejt këtë fëmijë të kokës. Okej, mama, një sekond. Mund të marrë atë? Mama, një sekond, sa del. Ma ulli plasht duket. Ani kamera tu. Në And the cat is under the table. Do më jep në një... Do marrë shkollën, do marrë të qafilin me vete. O Bena, nuk e mbaj. 4300. He's gonna go crazy. Watch him. Take it off. Jurgen, ama u lodhë, ha? Që me mjes. Që pa... Do amo kapin. Datu, do ketë vetëm datu dhe datu. E kjo ti bajë. Ma këtë gjuj bajtëve. Në, në, në qmenët. Rroni ka shef. Po them mos futi edhe trobin e filmit mbrenda. Giriamo anche. Ti do questo con lo sparo allora. Sì, che possiamo giocare Sì. spararsi tra, tra, noi, tra noi due. Ok. Mi si do bëjmë dush tani dhe bëu gati, se kam një gjë për të. Veshën? Tole tani në krevatin. Që policë do vojë? Të bëjmë ti, ta bëjmë ti. Sa dishti? Sa dishti? Sa dishti? Po mi më dha, po që du. Aja, te, ti, te, te, ti, te. Izmir, hajde. Që hy zjarr. Nga mbyma Chelsea. Pse të vi vogël olla, sa i qamë, më trashtë time në këti? Mirë, i vogël më qenë se e kam pas ma gjatë. A di? Në shpirt. Ka dalë ajo, ka dalë aty ajo, bidoni qumshit i imi. Ta shoh mirë gjithë kompletët. Jo, jo, bro. Ne gjitha mundem kështu. Gjithë një plan që të kemi gjirë, në detaj, që të kemi me me dorën tjetër dhe mbajmë vetëm detaj, ne. Largoni nga dera. Po, Djeg leshi këtu, djeg gjysma të lopët. Çka ke video? Sono il cavaliere. Janë shenjat e gishtave të visit. Shef zoti? E qëlloi visi. Te letra. Viso, ka bëj çik shenjat e gishtave. Dhe i gjujti. Si e ka titulli ky këngë? Ku ti ta ku ti ti pa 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 pa. Ti ti kom të ty. Ky është titulli. E po të mbyll, pa. Të të, mi se ke vënë. Titullin. Është E nisa me Allah. Oh, Zona. Jo, be, po të gjuk. Mbyllini, shkarkoni kartat.